Ehi, njerëz të dashur, prima Angelina saluta pubblico, presenta dopo cominciare surprizat e videos, piacere. Atëherë e dashur, une Klarita. Gjithmonë kur bëj video, kam përshëndetur gjithmonë ej goca ose përshëndetje gra, edhe vajza ime thot gjithmonë ciao amici, përshëndetje miqi e thot në italisht. Nuk besoj kurrë që mos të kem përshëndetur miqtë e mi në për video. Çdo video që kam reklamuar, kam bërë, gjën e parë që kam thënë, përshëndetje goca ose përshëndetje gratë e mia, si keni kaluar sot. Nuk e di ku e ke parë ti që unë nuk kam përshëndetur shoqërinë time. Kishe për të video që vajza ime po prezantonte atë çorapen e shtrigës, la calza della Befana. Po, ke të drejtë. Ajo përshëndeti, po përshëndeti çik me vonesë. Tha që mua mami më ka blerë këtë. Gjithsesi kam përshëndetur unë tek ajo video. Dhe në qoftë se unë e zëm nuk kam përshëndetur direkt në fillim dhe i kam që thon, përshëndetur dhe falenderuar njerëzit në fund të videos, unë besoj se vlen njësoj për mua. Gjithsesi, ti e mendon kështu, mund mendosh çfarë të duash. Jo ti, po shumë e shumë njerëz të tjerë që mendojnë shumë gjëra negative, shumë gjëra që ti nuk pranon kritika, ti moj do vetëm fjalë të bukura. Normal, unë këtu nuk jam që të më duan të gjithë, po t'i pëlqej të gjithëve. Gjithsesi, këto ishin kotoletat e mia që bëra umbre. Po t'i prezantoj edhe ty, a të pëlqejnë qysh i kam bërë apo jo. Edhe çfarë do të them tjetër unë, shoqe e dashur, nuk e di. Unë me kritikat tuaja nuk e dal dot, se ke parasysh ju jeni shumë, unë jam një dhe detyrimisht s'mund të mbush kokën e shumë njerëzve. Ke parasysh që të më bëjmë vetëm mua komplimente. Edhe detyrimisht unë e falenderoj, të falenderoj edhe për këtë mesazh që më ke shkruar. Vetëm kështu është zgjidhja më e duhur, por gjithë shoqëria që më shikon mua të përditshme, shikon videot e mia, rrallë pas rralle, e di shumë mirë që unë shoqërinë time e përshëndes gjithmonë. Dhe gjithsesi të përshëndes edhe tyja. Do të thotë që ti videot e mia nuk i shikon të gjitha dhe për këtë gjë më vin keq. Ja gocani, edhe këto kotoletat i bëra mrem. Ju uroj gjithë të mira edhe ju kam shumë xhan. Ciao, qofshi mirë. E shikon që përshëndeta, përshëndes si në fillim edhe në fund. Prandaj mos bëni bla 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 kot. Kush ka dëshirë le të më ndjeki. Ja si dolën kotoletat në fund fare. Ciao ciao.